Me japonin që po përbalet me një problem akut të plakjes së popullsisë, OG Holdings ka njoftuar se do të ndaloj prodhimin e pelenave për fëmijë nga shtatori i ardhshëm për shkak të uljes së kërkesës pasi shitjet e tyre rranë nga rreth 700 milion në 2001 në 400 milion sot. Ndërko pelenat për të moshuarit janë shumë të kërkuara në Japoni se sa të fëmijëve, me statistikat e fundit që sugjerojnë se ky trend do të vazhdoj. Numri i lindjeve në Japoni ra në vitin e kaluar në një rekord të ulët prej 758.631 kundrejt 1.590.503 vdekjeve. Në vitin 2022, përqindja e fëmijëve në moshën 15 vjeç korespondonte më pak se 12% të popullsisë së vendit, ndërsa ajo e atyre mbi 65 vjeç arriti në 30%. Popullësia e Japonisë nga 125 milion, sot pritet të bjerë në 88 milion deri në vitin 2065, një rënje prej 30% gjatë 45 viteve. Kryeministri i Japonisë Fumio Kishida i ka quajtur nivellet e ulta të lindjeve një krizë ekzistenciale dhe urdhëroi mbështetje financiare për familjet e reja, më shumë leje prindërore dhe akses më të lehtë në kujdesin e fëmijëve. Megjithatë, me shumë pak përjashtime, fushatat e qeverisë kombëtare dhe autoriteteve lokale për të bindur japonezët që të kenë më shumë fëmijë, deri më tani kanë pasur pak ndikim.